Natkohë më ka ardhur keq për ardhjen e bashkë, sepse unë kisha shkuar 3 muaj para, ndërsa kandidati i Partisë Socialiste erdhi muajin e fundit, më në orët e fundit të mbylljes së listave. Çka do të thotë që ishte sinim vetvete si rezultati disa sondazheve që kishte shumë të sakta Partia Socialiste dhe unë do përboja një rrezik për të mos u përmbushur objektivi i Partisë Socialiste për të marrë 8 numra kandidatësh, ku i teti ishte kryeministri i Shqipërisë. Po. Në fakt përbënd të rrezik, angazhimi im në kandidimin në një komunitet ku 16.000 votues ishin nga Dibra vetëm në njësinë administrative të Sukthit, ku unë dhe kisha bazën e fushatës elektorale dhe në Shijak, atje ku angazhimi i Jurgis Qyrbes ishte maksimal. Çfarë ka bërë Qyrbe? Çuditërisht, ndërkohë që ne prisnim të merrim një numër shumë të konsideruar votash dhe realisht ishin të pritshme, Partia Socialiste e kishte vlerësuar këtë me gjitha grupet e strukturuara, me drejtuesin politik Adi Qela dhe Vangjush Dako, të cilët filluan që nga Qafzotaj, duke trajtuar si rrezik për Partinë Socialiste të kandidatit Shemsi Prenqi. Këtë vinin dhe ma thonin dibranët të cilët merrin pjesë në takimet e Partisë Socialiste. Dhe më së shumti që u vërtetua javën e fundit, nga data 17, mbajmen si sot, ku ne na ndërpren të drejtën për të futur në zonë. Policia na bënd të blokat të gjitha grupeve të fushatës që kisha ngritur unë. Kjo për faktin se duke justifikuar gjendjen e koronavirusit, të pandemis. Ndërko që grupet patronaje të deputetve të Partisë Socialiste, të shoqëruar me grupe kriminale, lejoheshin të rrinin gjithë natën, duke trokitur derë më derë dhe duke u quar zarfet. Pra kjo bëhet fjalë për data 17-24, dita që do vinte data 25 të zgjedhjeve. Absolutisht po, në krye të operacionit, nuk bëhet fjalë kjo. Dhe madje ne ja patëm bërë të ditur shtabeve tona elektorale, drejtuesve politik të shtabeve tona elektorale, dhe ja patëm bërë me dije edhe organizmave ndërkombëtar që monitoronin zgjedhjet në Shqipëri. Duke ju vënë në dispozicion edhe dokumenta kokëforte, ne kemi patur disa raste ku kryefamiliarë na sollën zarfet me paratë të cilat ishin mbështjellura me letrën në të cilën thuaj për rindërtimin e shtëpisë të dëmtuar nga tërmeti, ku paratë përveç zarfit ishin të mbështjellur me letrën format tip për të votuar Partisë Socialiste. Voto numërin 12, voto numërin 8. Okay. Pra, i përkiste Partisë Socialiste dhe numërin 8, kryeministri. Çka do të thotë që kjo ishte një skem e organizuar, jo nga Qyrbja, nga drejtuesit politik të Partisë Socialiste për të sulmuar. Po Qyrbja çfarë lidhje ka këtu? Ai ishte deputeti i zonës, ishte kandidati që kishte në patronazh Shijakun dhe Sukthin. Okay. Pra ishte drejt për drejt në zonë, ashtu si që ishte Raman Raja në rajonin e Fushkrujës, Niklës, Tapizën, ku kishte komunitet me shumicë nga Dibra, me të cilët unë domanë. Të njëtën gjë bënd të grupi i Lefterkokës, në zonën e Gjavzotajt, në zonën e Kenetës, në zonën e Porto Romanos, pra të gjitha këto zona ku me të vërtet kishin të ardhur nga zona e Veriut, ku unë kisha influencen më të madhe, edhe për shkak të karierës time, sepse unë kisha punuar shef komisariati në Tropoj, në Kukës, vet isha nga Dibra, kisha përkraje maksimale për gjithë zonat, jo për të ndarë elektoratin, po për të përfajcuar densisht mbi bazën e besueshmërisë dhe seriozitetit që unë ju kisha shërbyer kur kisha qenë punonjës i shtetit. Rikthehemi tek roli tek fenomeni. Tani kthehemi te fenomeni. Tek hajri, si është historia e hajrit? Po. Dihi që Qyrbja me të vërtetë kishte një post në administratën e po, përpara se të bëhesh deputet. Përpara se të bëhej kandidat për deputet. Po. I cili dihi me 10-ra e qindra raste që kishte abuzuar me pronat, duke bivendosur pronat e shtetasve shqiptar. Por në mënyrë të veçantë, duke abuzuar drejt për së drejti edhe brenda një dite, gjë të cilën udhëheqësi politik i Partisë Demokratike, Epikasi, e bëri publike dhe e denoncoi dhe realisht. Denoncimi i zotit Paloka. Kjo ka qenë zanafilla. Por Qyrbja
Nuk është në burg për këtë. Jo, kjo është për atë që komunikua akuza po. Për atë u nis. Por qyrbja pastaj kur u fut në labirintet e hetimit të Spakut, u vërtetua madje edhe nga materialet që sollën partnerët që qyrbja aktivitetin kriminal e kishte nisur herët dhe qyrbja kandidat për deputet nuk kishte ardhur nga Partia Socialiste. Kishte ardhur nga grupet e strukturuara, të cilët ja kishin vendosur kusht kryeministit të Shqipërisë për të përfaqësuar me qyrbën. Kjo do të shikohet nëse Spaku vërtet do të thellohet të krimit. Sepse këtu duhet ndalen pak tek thellimi, më që përmendët, sepse në njoftim thuhet që Gjurgjis Shrybja ka marrë informacione për operacione policie, por ende nuk dihet nga kush, pra po vijojnë hetimet nga personat pa identifikuar, cilët kanë informuar. Bashkëpunimin me botën e krimit e kishte që kur ishte drejtori, jo vetëm mos ia bën deputet. Nga struktura shtetërore, sepse Shrybja e ka njoftuar dikush nga policia. Kishte lidhje me drejtorët e policisë. Okay. Po absolutisht po. Kishte që kur ishte drejtori i hipotekës. Mm-hmm. Pra, në këtë kontekst, qyrbja ju ka shërbyer grupet kriminale dhe grupet kriminale i kishin morë për si për së do ishte me pa tjetër kandidat brenda numrit 7 të kualifikimit të Partisë Socialiste. Pra, kjo të regon më smiri dhe Spaku tashmë e ka të qartë se kush e ka kandiduar qyrbjen dhe kandidimi nuk e ka bënë në përmjet jush, as në përmjet meje. Po. E ka bërë në përmjet të Kryetarit Partisë Socialiste, kryeministit të Republikës Shqipërisë. Fatkeqësisht që ne duhet ta pranojmë se e kemi kryeministë, po një kryeministër që ka drejtuar kretë veprimtarinë kriminale, inkriminimin e Partisë Socialiste me sektin Rilindja, nën petkun e Rilindjes në Partisë Socialiste kanë depërtuar kryesisht bota e krimit, sepse për një pjesë socialistësh të cilët i kemi njohur prej të paktën 34 vitesh, duke filluar nga Tropoja në Sarandë, ku unë kam shërbyer, kam konsiderata shumë të larta. Unë nuk mund të shaj, për shembull, nga Mik Dokler. Nuk mund të shaj profesorin Servet Plumi. Po unë mund të shaj dhe mund të kritikoj dhe mund të akuzoj mbesën e Servet Plumit, ish ministren e mbrojtjes dhe ministren e jashtme Olta Gjaçka, e cila ka abuzuar tërsisht me fondet e ushtrisë, me pronat e ushtrisë, ka abuzuar me funksionin, me gjithçka. Dhe deri në investitore strategjike në Bregdet. Ndani Partisë Socialiste. Absolutisht po. Okay. Në mënyrë kategorike, unë mund të rëndis pafund njerëz me shumë vlera në Partinë Socialiste që janë edhe aktualisht pjesë e grupit parlamentar. Dhe ne do të jemi shumë serioz. Partia Socialiste është një thesar i shtetit shqiptar në kuptimin e mirë të fjalës, sepse është një parti politike që ka qeverisur në 34 vite më së shumti ka qeverisur. Por i kthehemi tek historia e Shrybjes. Shkojmë te Shrybja. Jo vetëm si ka shtrehuar të hajrin nga informacionet që ti ke. Jo ato politike flasë ato nga burimet e tua në polici. Si është historia? Krimi i rrëmbimit të Jani Prengës, po. Të Jani Prengës është një nga krimet më të rënda që ka ndodhur në Shqipëri. Duhet ta pranojmë. Më të rëndët? Ndër më të rëndat. Që thoni, okay, se 34 vite keni shumë karrierën policisë dhe klasifikoni të si nga më të rëndët? Ndër më të rëndat. Shiko, ekzekutimi i Vajdin Lames në ashensor, një ish oficer i lartë policisë shtetit. Rëmbimi dhe vrasja e Jani Prengës deri në humbjen e gjurmëve. Edhe sot nuk dihet ku është. Rëmbimi, vrasja dhe zhdukja e mbretit të lojrave të fatit. Pasi kishte patur një... Edhe vrasja, thoni ju? Rëmbimi, vrasja dhe zhdukja? Unë nuk e kam pranuar përsa ko nuk kemi një kufom në pikpamje profesionale. Por fakti që nuk bëhet i gjallë, dhe kjo ka ardhur pas një përplasje dhe komunikimi me kryeministrin aktual, ku i thot ta dim targën e makines. Të gjitha këto do të thot që kanë mbështetje shtetërore. Këto janë krime të rënda, të cilat nuk mund bëhen pa patur mbështetje në shtetit. Dhe fakti që sot del gjatë hetimit, ka dhe shumë gjëra tjera. Në SPAK ka gjëra shumë të rënda. Dhe po do thellohen në hetimin e çështjes së qyrbës, do të dalin shumë të implikuar nga zyrtarë shumë të lartë të shtetit, përfshi ministra, deputet dhe zyrtarë shumë të lartë. Shiko,
Unë nuk du të abuzoj me emra, unë i thash disa emra, njerëzit që mund t'jenë më së shumti në komunikimet me Skaj dhe Ekroqat, unë t'i përmenda drejtusit politik të qarkut Durrësit, që janë që absolutisht në mënyrë kategorike unë t'a përmenda, unë e përmend, edhe pse për një, me një pjesë prej tyre kam pas kontakte gjatë fushatës. Me Skaj dhe juve? Jo, unë kam pas kontakte të drejtë për drejta. Pra, ju thoni që këta personaje që janë drejtuese politik, që janë... Po, absolutisht. Këto, ti themi, kush janë? Bazën e mbështetjes. Kam pas kontakte në Skaj? Bazën e mbështetjes. Kam përdurë vetë Skajnë? Po. Bazën e mbështetjes e kanë patur të grupet e strukturuar kriminale të qarku të Durrësit. Dhe ata vinin bast për rezultatin që do vendosi. Nuk është e rastësishme që ishte kalkuluar që mandati do të humbi për 45 vota. Ne këtë debate kemi patur dhe në momentet e numërimit votave në Pallatin e Sportit në Durrës, me disa nga drejtuesit politik. Edhe unë va kisha thënë në sy, va kam thënë atëherë, e kam thënë publikisht edhe në studiot e televizionit Euronews, që eksponentët e botës së krimit, brenda Partisë Socialiste, që do marrin mandatin e deputetit në Durrës, nuk do ta përfundojnë mandatin. E kam thënë, jo vetëm në një studio, e kam thënë në disa studia. Ky është i vetmi eksponent i botës së krimit në Durrës? Jo, në mënyrë kategorike, ky është më i vogli. Qyrbja është më i vogli. Kush është e tjetër nga Elis? Ta thash, drejtimin politik, edhe kur është përjashtuar nga dhe ka dhënë dorëheqje, drejtimin politik në Durrës e ka bërë Vangjush Daku. Vangjush Daku, në dënin tuaj, po ju pyes, ka pasur Skaj ETC? Ka absolutisht përdorur? Koha do të vërtetoj që është një ndër kampionët e komunikimit. Vetë ai apo të mes të tjerëve? Ai dhe njerëzit e tij. Jo vetëm mos të abuzojmë, me Skaj dhe Ekroqat, por në të gjitha kontaktet me telefon dhe në të gjitha takimet në grup, ai e ka mbajtur dhe ai ka ushqyer dhe ai u ka dalë për Zot dhe ai i ka frymzuar që të mbështesin Partinë Socialiste sepse do jenë të mbrojtur. Sot unë nuk ndjehem mirë që njerëzit janë viktima të garancisë që u ka dhënë kryeministri i Shqipërisë dhe kryetari i Partisë Socialiste. Sepse njerëz që japin garanci të tilla edhe për të futur në botën e krimit dhe për të kandiduar si rezultat i propozimeve të ardhur nga bota e krimit, sepse unë nuk ja dua këtë situatë shoqërisë shqiptare, pavarësisht se kush forcë politike. Sot më shumë se kur politika duhet jetë e distancuar nga bota e krimit, nëse mendojmë për të ndërtuar një të ardhme për fëmijët tanë në shtetin shqiptar. Kjo është shumë e rëndë. U provua se ne e këshim deklaruar kohë më parë, jo vetëm unë, e këshim deklaruar më së shumti, sepse ati i jepi mundësia më së shumti për të komunikuar me mediat, udhëheqësit politikë Partisë Demokratike, zotit Edi Paloga. Po. Për këtë e pa deklaruar edhe ish zyrtari më i lartë i shërbimeve sekrete në Shqipëri, Barisha Qiri, kandidat për ILSI-së. Po. Këtë e pa deklaruar Elona Guri, udhëheqëse politike për qarkun e Durrësit. Po, madje në një moment i mbushën mendjen që unë zdo të bëja takime fare, sepse kaq i madh ishte presioni, sa që udhëheqësia politike e partisë që unë përfaqësoja më thotë mos bëj takime nëpër lokale se ja kishte kërkuar shteti, policia, okay. Ja kishte kërkuar kundërshtarët politik. Vetë ato bënin takime ditën dhe natën dhe ne nuk na lejonin. Okej. Okay. Por dhe... Po, jo thjesht se duhet të kthehem më njëherë tek çështja e Jani Prengës, po. Që e cilësua që ngjarja jo përfundoni. E di pse është ngjarja më e rëndë, një ndër ngjarjet më të rënda të kuptomi. Së pari rrëmbimi i tij ishte në formën më mizore. Së diti ishte për një çështje që gëlonte matan po. Detit, për një çështje në Angli, po. Për një pako, për një porosi. Dhe së diti tortura dhe zhdukja, që më pas ju e dini shumë mirë se si në petkun e KÇK-s
u sekuestruan dhe u konfiskuan dhe pastaj u dhanë përsëri në përdorim pronat e atyre të cilët ishin implikuar dhe në oborrit të kujt ishte bërë gjëma për Jani Prengan, që sot nuk dihet se ku. Po Hajri dhe Çyrbia, çfarë lidhje kanë bashkë? Pse mund të kanë mbrojtur Çyrbia Hajri? Shiko, Hajri bënte pjesë të grupit të cilët e kishin mbështetur Çyrbën për të kandiduar. Dhe normalisht aksioni politik për të kandiduar nuk kishte filluar ditën e kandidimit, kishte filluar si çdo gjë që dy vite më përpara. Kishin detyrime reciproke, jo vetëm për Hajrin. Ka dhe persona të tjerë që janë në kërkim për këtë çështje. Edhe jo vetëm për këtë çështje. Madje madje nëse SPAKU do të thellohet në krimin zgjedhor, t'jeni të bindur që komunikimet për krimin zgjedhor në Durrës janë shumë të zgjeruara. Madje janë mbi 4 grupe, jo një grup, 4 grupe të strukturuara që kishin zonat e patronazhit për të bërë tërmetin zgjedhor ashtu siç u bë në 2016 në Dibër, ku del tek dosja 184, e njëjta histori ku janë të implikuar nga kryeministri i Shqipërisë disa ministra në çështjen e grabitjes dhe blerjes votës në Durrës. Nëse SPAKU vërtet do të thellohet për të gjetur të vërtetën e krimeve zgjedhore në Shqipëri, duhet të thellohet në ngjarjen e Durrësit.